Organi i akuzës nuk të rriqet nga pretenca për dënimin e të pandehurve për dosjen Gërdeci dhe dërgon për rekurs në gjykatë të lartë këtë çështje. Rekursi është dorëzuar një muaj pas vendimit të dhënë nga gjykata e apelit për Gërdecin, ku të pandehurit kryesor si Mjal Deliorgji, Ylli Pinari dhe Dritan Minzolli dolën të fituar pasi u mbetën për të bërë edhe pak muaj burgim. Dorëzimi i kërkesës për rekurs konfirmohet për një raport nga burime brenda organit të akuzës, ndërkaq pritet që gjykata e lartë të vendosë trupin gjykues dhe datën e zhvillimit të seancës së parë. Prokuroria e Tiranës nuk pranoi as vendimin e gjykatës së faktit në shkallën e parë, duke ankimuar atë në gjykatën e apelit. Por sërisht kjo gjykatë nuk bindi organin e akuzës për dënimet e merituara, çka i hapi rrugë dhe rekursit në gjykatën e lartë. Disa herë radhazi kanë reaguar edhe familjarët e të dënuarve në Gërdec, për mosdhënien e vendimit të merituar nga drejtësia, sepse sipas tyre gjykata është bërë palë me pushtetin, duke lehtësuar dënimet e të akuzuarve. E ndërsa në 15 mars do të mbushen plot 5 vite nga shpërthimi tragjik, ku humbën jetën 26 persona, procesi gjyqësor mbetet ende i hapur, e me plot akuzat të ndërsjellta, përfshi edhe ato politike.